Shqiptarë që jetojnë në çdo cep të botës kanë udhëtuar drejt Gjermanisë për të ndjekur sfidën mes Shqipërisë dhe Spanjës. Gazetari ynë Rald Kolleli, që ndodhet në Gjermani, ka biseduar me disa prej shqiptarëve që kanë ardhur nga Australia e Largët për kombëtaren, por edhe me një çift shqiptaro-spanjoll, ku në mbrëmje do të bëjnë tifo për kuqësinë. Të lutem, dua të di emrat tuaj dhe dua të di a jeton goca në Spanjë, a jeton goca në Shqipëri, a jeton ti në Spanjë? Po, unë quhem Aldo, jetoj në Spanjë. Kjo është figura ime. Alejandra. Alejandra. Si është tani një shqiptar dhe një spanjoll kjo marrëdhënia juaj si çift po para ndeshjes? Jemi që do bëjmë tifoz për Shqipërinë, edhe se Alejandra është nga Spanja, ta janë kualifikuar, kështu që. Alejandra, vinë që e Albania apo e Spanja? E, Albania, speriamo. Esperemos. Pero e Spanja që una skuadra grandioza. Si, si. Si, si, sono forti. Ka pasur në i duel në shpi për para se të filon dhe Europiani, për para se Spanja të kualifikoj edhe për këtë ndeshe, për këtë sfidë që do të luethëm? Po, para se të filon dhe kishim ato, më thonë, kunjat që kush do fitoj, si do dalin ndeshja, e pastaj kur pam mundësin që të kishim një bilet për këtu, ishte akoma dhe më bukur, kështu që faktikisht Alejandra i ka gjetur biletat dhe edhe më ka bërë si surpriz. Forca Shqipëria? Forca Shqipëria. Forca Shqipëria dhe me fitore. Për këtë ndeshje nga keni ardhur këtu në Düsseldorf? Kemi ardhur nga Melbourne, faktikisht jemi nga Korça. Kemi 20 vjetë që jetojmë aty dhe kjo ishte kënaqësia me madhe të vinim të shikoni një ndeshje të Shqipërisë dhe lam me qëllim Spanjën sepse duam ta përfaqësojmë Shqipërinë dhe njësisht në këtë ndeshje të fundit. Australia duket sigurisht pak larg, po për këtë kombëtaren duket sikur distanca zvoglohen shumë dhe nuk ka largësi. Shko, dëshira e madhe të ben jo, në Australi ti jesh për edhe disi më lartë, ndoshtë edhe në planet tjetër, vetëm të kujtosh që Shqipëria ka hyrë në një ngjarje kaq të madhe botërore, është një fest shumë e madhe për ne. Dhe nuk mund ta linje dot, si të thuash, pa e parë këtë ndeshje dhe pa e, si të thuash, pa e suportuar ekipin kombëtar. Edhe Amerika nuk është shumë afër tani, se ju keni ardhur nga Amerika. Dhe një detaj që më treguan në momentin që nisi kampionati evropian ishte që pothuajse të gjithë avionët që zbarkonin këtu në Gjermani nga Amerika ishin mbushur plot me shqiptar. Kjo është e vërtetë. Ne kemi kohë që kemi ardhur këtu. Kemi pothuajse që në fillim me Italinë, ndoqëm ekipin në Hamburg dhe erdhëm këtu ta përfaqësojmë dënjësisht. Atje ishte fantastike. Pjesëmarrja në Dortmund që fantastike. Nuk kemi parë më të bukur sepse kam qenë edhe në evenimenti i parë me Francën, kur u kualifikua për herë të parë me Evropian, por kjo që më e madhe, nuk kam parë. Që si po e përjetoni? Unë e kam në Amerikë nuk ka kështu entuziazëm. Jo, jo, nuk u ka kështu, është për herë të parë që shikoj dhe entuziazmi është shumë i madh. Jam shumë e kënaqur që erdha dhe nuk jam pishman për atë që bëra. Ja kalofshi mirë. Shëndet. Dhe Forca Shqipëria bashkë. Forca Shqipëria. Do fitoj! Kemi një spanjoll që punon në restoran spanjoll, një restoran që në fakt zotrohet nga shqiptar, dhe nuk e di si po e përjeton këtë sfidë ndërmjet Spanjës dhe Shqipërisë sot, çfarë emocione shke, kush mendon që do të fitoj? Që janë el equipo el mejor, Albania o Spanja. Uno de los dos equipos que ganen. Juegan muy bien los dos equipos. Spanja juega muy bien y Albania juega muy bien. Spanja e kualifikata, Albania deve vincere per kualifikarsi. Spanja është e kualifikuar, Shqipërisë i duhet me patjetër fitore që të kualifikohet. Ndoshta Spanja na toleron pak që të fitojë Shqipëria? Con todo mi respeto, yo pienso que España ganamos hoy. Hoy ganamos, con todo el perdón. E il proprietario che ne pensa? Muy buen, mi jefe muy bueno, muy buen jefe y... I estoy muy contento con él. Grupi Xhirimit ja 2 CNN sjell or pasore atmosferën para ndeshjes së Shqipërisë me Spanjën. Nga rrugët e Düsseldorfit sjellim atmosferën që kanë krijuar prej orësh tifozët kuqezin, të cilët nuk e ndalin muzikën, vallën dhe besimin për kalimin e grupit edhe pse sfidat e mbrëmjes janë më të forta. Në rastin e do të arrijmë të kualifikoheshim, atëherë Düsseldorfi do duke si nuk do të blëm dhe flakë në gjyrat kuqezi.
dhe realisht presa kur t'ishtë jashtëzakonshme. E pojnisim me fes dhe shpresojmë që do t'ambyrim me fes.